Takimi ynë i parë ishte magji. Eni Vasili publikon foton e parë pas lindjes. Një ditë më parë, moderatorja Eni Vasili ka sill në jetë dy vajzat binjake. Moderatorja ka pagëzuar dy vogëlushet e saj me emrat Nicole dhe Sophie. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sot, Eni Vasili ka publikuar foton e parë pas ardhjes në jetë të dy vajzave. Teksa tregon duart e shtrënguara me dy vajzat e saj. Moderatorja tregon se takimi me to ishte një magji. Takimi ynë i parë ishte një magji. Sophie dhe Nicole më risollën në jetë me lindjen e tyre. Të bekuara qofshin, shkruan Eni Vasili në postimin e saj. Thank you.